Trishtimi i zonjës Schneider. Filmi më i ri shqiptar së shpejti në ekranet e Kinema Millennium në Shqipëri, Kosovë e Maqedoni. Me regji të Piro Milkanit dhe Eno Milkanit, vjen për ju historia një dashurie të pamundur ndërmjet një studenti shqiptar dhe zonjës Schneider. I xhiruar tërësisht në Republikën Çeke nga një grup i përbashkët shqiptaro-çek, vjen tek ju një prodhim serioz i kinemas shqiptare. Me kamera të afrim spahiut, për para jush do të shpaloset një atmosfere mrekullueshme e çekisë viteve 60, si dhe drama personale e një studenti shqiptar i cili duhet të marrë një vendim për të ardhmen e tij. Me pjesëmarrjen e aktorëve më të njohur si Anja Geslerova, Nik Xhelilaj, Mikele Placido, Bara Shtepanova, Arta Dobroshi, Niko Kanxheri, si dhe në interpretimin e saj të fundit të aktores Violeta Manushi. Trishtimi i zonjës Schneider. Një histori dashurie, por edhe një histori e pafat dashurie, midis dy njerëzve që lufta e ftohtë i ndau përgjithmonë. Nga 1 marsi në Kinema Millennium, Trishtimi i zonjës Schneider. Një film nga Piro Milkani.